Bauke. Bauke. Gen me mbëni. Ara valla. Po s'gam nish la taskele ka na mjo buaja. E kurëm qonë shti u abje. Dhe kërti hafla ka janë usi, gëllëm bëgjo. Gja u kajta zelam në ahallë, kërë u kjo drirë zjatër. E më nishtu, vësë asë alham të avë të këtë.